shpërzërin e Amerikës. Deklaroj një gjë. Kemi bërë një lëshim. Kemi pranuar njohjen faktike në dokumentat që e meritur dhe jo juridike. Ky është i lëshim kolosal në konceptin e shtetit. Kosova ka bërë lëshimin më të madh që un personalisht si jam dakord. E ka bërë Albin Kurti. Marrëshin e ok? Po sqaroj. Kosova pranon që Serbia mos ta njohë juridikisht Kosovën, po ta njohë faktikisht simbole, dokumenta, tjere, tjere, pa fusnotën, të të marri pjesë në KB, tjere. Tani, vim të negociatat. Sa ko kanë negociatat midis Vučićit dhe Kurtit, Kosovës dhe Serbis, me ndërmjetësin e Borelit dhe Lajçakut? Ka një periudhë shumë madhe kohë, kanë disa vjetë, apo jo? Kemi është arritur do një veprim, jo dokumenta, veprim pozitiv, aktiv në teren, sepse midis Kosovës dhe Serbis janë firmosur që nga viti 2013 e ko, marveshje, dhe nuk janë realizuar. Atere, jeni mjerës, jeni marë të rjetën me diplomacin. Kur ndërmjetësi, humb besimin e njërit nga palët, a duhet vazhdoj tjetë ndërmjetës? Në qovë se do ullet nesër Rusia me Ukrajinën për marveshje pache dhe do vendoset një ndërmjetës. Në qovë se njëra nga palët nuk e pranon ndërmjetësin, e konsideron të janëshëm, a duhet të vazhdoj tjetë ndërmjetës? Në qovë se Lajçaku dhe Borelli kanë humbur besimin e Kosovës, të Albin Kurti, se Albin Kurti është Kosova, apo jo? Atere, Bashkimi Evropian duhet të ndërhyjë dhe të ndrojë ndërmjetësin, pavarësisht respektit dhe pavarësisht bindjes së Shtetit Bashkuarat Amerikës dhe Bashkimit Evropian, që ata kanë bërë punë shkëlqyrë dhe mund të kanë bërë punë shkëlqyrë. Duhet ju kujtoj në vigjilje të fillimit të kërkesës për ullje të Kosovës dhe Serbis në negociata. Ramush Haradina ka qenë kryeministër dhe kërkoj ndërmjetësimin Amerikan. Vučići nuk e pranoj. Atere, me qënë se njëra palë nuk e pranon ndërmjetësin, u vendos që ndërmjetës tjetë Bashkimi Evropian me mbështetjen dhe me ndimin e Shtetit Bashkuarat Amerikës. Përse mos jetë duke parë që Bashkimi Evropian të paktën me këta të dy, të cilët të dy kanë qenë ministrat jashtëm, të dy kanë votuar kundër njohjes Kosovës, të dy kanë hartuar në vëndet e tyre politikat e jashtëm ndaj Kosovës për të mos ta njohur Kosovën. Për qëllimet e tyre, interesat e tyre, njëri me Katalunën, tjetëri me problemet e vetë, jo për Serbin. Atere, o Bashkimi Evropian duhet ndrojë ndërmjetësit, ose atere pranon Shtetet e Bashkuarat Amerikës. Për dryshe, Albin Kurti duhet thot një gjë. Qfar? Ka mundësit më thoni si e doni Kosovën, se mirë, ka ndryshuar boshti. A i, Vučići sot është tadhur në qovëse ndoqët, Vučićin duke thënë, do mjapin një 20 minuta leksione, në fund unë do themi fjali, unë dherë tani jam unë i që drejtoj Serbin, dherë tashti do mbaj këtë politikë, kur të mbushet mënet do të ndroj. A i klyshi i Vučićit që është në Serbska Republika, i bënë qartë i doqefi. Qfarti doj qefi? Ore, kjo e drejtore dhe Rusia. Komisarit të OKB-s i thot, hajde po do mbajti në Serbska Republika, në Banja Luka, do të fusë në burë. Bile dhe sot duke e vazhduar në... Albin Kurtin kjo përplasje. Albin Kurtin duhet thot këtë gjë. Bashkimit Europian ti thot, ma jepni një projekt të këti asosacioni, se shte dhe bashkurat Amerikës kanë thënë, nuk duham Serbska Republika verit Kosovës. Leti thot dhe pastaj Albin Kurti vendosi kush është dhe kush është, kush është. E mbani mend që u vendos fillimisht, më falë, Ela, vendos fillimisht që një grup serbës të Kosovës të bëni një projekt asociacioni. Dhe projekti asociacioni që bënë ata, ishte më keq se Republika Serbska, Albin Kurti i pushoj, i shkarkoj, Shtetet Bashkuarat Amerikës dhe Bashkimi Evropian asë nuk denjuan të flasin se ishte paqavure, dhe Bandi dhe Vučići nuk guxoj të mbronë të projekt. Atëri shfarë ndonë. Zotin Esha. Unë mendoj që